Ministre e Brendshme Gjermane Nancy Faeser ka bërë me dije se do të ketë një shtrirje të kontrolleve përgjatë të gjithë kufive tokësore të Gjermanisë. Këto kontrolle vijnë në kuadër të frenimit të numrit të emigrantëve të paligjshëm që futen në shtetin gjerman pa viza, si dhe pjesë e një përpjekje për të adresuar kërcënimet nga grupe terroriste islamike dhe organizatat kriminale ndërkufitare. Ne po forcojmë sigurinë tonë të brendshme përmes veprimeve konkrete dhe po vazhdojmë qëndrimin tonë të ashpër kundër migrimit të parregullt, tha ajo. Kontrollet janë futur në fuqi të hënën dhe do zgjasin për një periudhë prej 6 muajsh. Gjermania ndan më shumë se 3700 kilometra kufi tokësor me Danimarkën, Holandën, Belgjikën, Luksemburgun, Francën, Zvicrën dhe Austrinë, vende të cilat janë anëtare të zonës Schengen, brenda së cilës zakonisht nuk ka kufizime dhe kontrolle për udhëtime. Ministri i Jashtëm i Austrisë, Gerhard Karner, i tha gazetës gjermane Bild të hënën se vendi i tij nuk do të pranonte asnjë emigrant të larguar nga Gjermania në kufi. Sipas asaj që tha ministri, Gjermania synon të punojë ngushtë me vendet fqinje në zbatimin e kontrolleve të përkohshme kufitare.